Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Të gjithë e njohim këtë bimë, përdorimi saj kuron problemet më të përapura të të gjitha moshat. Aloe vera është e njohur që nga Egjiptianët e lashtë si bima me përfitimet të larta unike për shëndetit. Ajo ka një seri cilësime shëshëruese disa për të cilave mund tjeni të vetëdijshëm. Aloe vera përmban më shumë se 200 përbërës biologjikisht aktiv që përfshihen edhe me vitamina, enzima, aminoacide dhe minerale që nxjisin për thithjen në e ushqyesve. Nëse nuk e keni ende këtë lule aloe vera në shtëpinë të uaj, ju sugjerojmë që të ambilni me pa tjetër, pasi përdorimi saj do të ndryshoj pamjen. Nëse keni probleme me fytyrën si dhe organizmin të huaj, mund të përdoret edhe për emergjenca si gërvishtje prerje dhe plagë. Ajo ofron vitamina të larta për shëndetin. Një studim ka të reguar se aloe vera përmban vitamina B12 e cila kërkohet në prodhimin e qelizave të kuqe dhe gjakut. Ky është një lajmë i mirë për vegetarianët të cilë shpesh nuk marrin sasin e vitaminës B12 përmes dietave të tyre dhe, dhe regulltak. Një tjetër studim ka të reguar se të marrë është aloe vera, ndihmon edhe në disponu e shmërim biologike të vitaminës B12, që do të thotë se trupi mund të apërtithë dhe të përdorë më kolaj. Kjo mund të parandalojmë angësin e kësaj vitamine. Aloe vera është një burim i vitaminës A, C dhe E, acid folik, kolin, B1, B2, B3 dhe B6. Ajo është e pasur me aminoacide. Aloe vera përmban 20 nga 22 aminoacit dhe thelbësore që kërkohen nga trupi i njeriut. Ajo përmban acid salicilik që lufton inflamacionin dhe bakteriet. Është e pasur me minerale. Aloe vera ka shumë minerale duke përfshirë kalciumin, magnezin dhe zinkun, kromin, selenin, natriumin, hekurin, kaliumin, bakrin dhe manganin. Të gjitha këto minerale bashkëve projnë për të forcuar dhe për të regulluar metabolizmin. Êshtë e pasur me enzima, aloe vera përmban enzima të rëndësishme si amilaza dhe lipaza, që ndihmojnë në tretje duke shpërbërë dhjamin dhe molekula dhe sheqerit. Një molekul në veçanti ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit dhe ndihmojnë gjithashtu me përfitimet të mdha për shëndetin. Bima aloe verës përmban që ditërish nivellet të lartë të antioksidantëve, kë e fundit lufton radikale e lira, në trup duke i neutralizuar dhe duke parandaluar që të rëndojnë edhe problemet tuajak. Mosha e bimës aloe e verës ka rëndësi në luftën e këtyre problemeve, sa më e vjetër tjetë bima a me dobishme është ajo. Si pas bright side, aloe vera është një produkt shumë i mirë dhe për tretjen. Aloe vera përmban të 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 ndryshme të enzimave që i bëjnë në mrekulli për tretjen. Veqë nërrisht të enzimat që ndodhen të aloe vera që ndihmojnë në coptëzimin e shqeqeri dhe yndyrës që shkaktojnë probleme me tretjen. Aloe vera përmban aminuacit thelbësore. A i dini se aloe vera përmban aminoacit e naturale që trupit i njeri ut i kërkon. Trupi ju në prodhon vetëm 12 nga këto aminoacit të do mëzdoshme, pjesa tjetër meret për mes konsumit të pjeve dhe ushqimeve. A jo ndihmon edhe në shkëllqimin e lëkurës. Të gjithë kemi të gjuar për mrekullin që bënui mineral në make por jo mund të mos të dini se aloe vera përmban 10 pre mineraleve më të fuqishme që i duen lëkurës. Mineralet kyqës si kalqëm i kromi, bakri, hekuri, magnezi, fosfori, natriumi dhe zinku, gjendën të bima aloe verës. Na i përdore një këtë të fundit për të pastruar fityrën në mënyrë që të duke një për erë të reja dhe me lëkur me shkëllqim. Ajo është e mirë kundë akneve. Për shkak të përmbajtjes së mineraleve, një prej të cilave është dhe zinku, i cili ka rol kryesor në produktet e bukurisë, aloe vera mund t'ju ndihmojë në zhdukjen e akneve. Zinkur e duktonu në dyre natyrore që prodohet në vetë në glokura. Disa studime e këshiloj në që, aknet kryohen si pasoj e mungjesës e zinkut. Lekë të sonë dimbje Aloe vera përmban enzima por në veçanti është shumë e mirë në luftën për paksimin e dhimbjeve. Kjo e quet, X i kësi edhe ndihmonë në zvoglimin e inflamacioneve të tepruara kur përhape në lëkur dhe për të larguar dhimbjet të tjera enzimat të bimës të aloe verës mund të përdurën për të lehtë suarindet në lëkurën të uaj. Regullon lëkurën gjatë dëmëve të qelizave. Iftoh të shpesh kakton së mundje të shkatrimit të qelizave duke silë dëmtime në hapjën e plakve dhe pjesëve më të ekspozuarat të trupi. Farat e këti mund të reduktojnë në gjithështu edhe me përdorimin aloe verës. Aloe vera vepron edhe për rritjen e flokut aloe vera ndihmo në rritje në niveleve të shëndecme të flokut, duke që më mirë gjako në skalë. Enzimat përbërse që apin aloe verës mundësine përfitimeve të larta, ndihmojnë në përmirësimin e shëndetit të flokve. Kështu nëse doni të përmirësoni vlera dhe shëndetit tuaj të flokve, aloe vera asesin nuk duhet të mungoj në regjime tuaja. Kjo fal elementve të veçan që ofron trupit edhe në parandalimin e këtyre shqecimeve është të rëndësishme që aloe verën të keni vazhdimisht pjesë të recetave tuaja duke ditur edhe rëndësin e veçan. Dihmon në reduktimin e shqeqeri Diabeti është një qëregullimi metabolizmit, sidomos edhe i metabolizimit të karbohidrateve të karakterizuar nga sekretimet të ultat i insulinës. Për këtë shkak, simptomat dhe trajtimi varion dhe duhet të vëzhgohet me kujdesë. Një studim në Indi zbuloi se përdorimi i aloe verës ndihmon në, në mos rritjen e niveleve jo në shumë të sheqerit në gjak. Gjeli aloe verës gjithashtu përmban zinc dhe kategoritë të vitaminave, fibrave dhe lëndësh të tjera, veprimi i kombinuar i të cilave në neutralizon toksinat, por mund të merret edhe në ushqime detoksifikuese. Studimet e shumta klinike përfshijnë edhe Universitetin e Bangkoku gjithashtu ka në treguar se aloe vera mund të jetë të dobishme kur doni të hiqni kilogramët të tepër të trupit. Gjeli aloe vera ka një veprim të mirë në sistemin tretës. Kjo pije mund të ndihmojë njerëzit që shpesh kanë probleme me lëvizjen e zorrëve. Në qoftë se zorra juaj është e pastër dhe ndiqni komfort, edhe dietën e duhur do ta keni më të lehtë të evitoni problemet të tretjes. Do të keni një lëkurë më të shëndetshme, të hidratuar dhe të ndryqme. Konsumija lojverës për lëkurën do të ruaj edhe linja dhe saj me efektet që ka. Ky qesti përdiqëm ju siguron lëndu të ushqyese thelbësore për t'i dhënë lëkurës forësën dhe rezistencen, nga shtresat e thela dhejrë në siperfajgjët e saj dhejrë në epidermë. Aloe vera është një bimë vërtet dhe veçan me vlerat të larta për shëndetin. Aloe vera një e që një nga bimët më mbreslënëse në histori e njërzimit. Me gjitha të duhet të dini se ngrirja e gjelit është akoma me më shumë vlera. Gjeli ngrirës jashtë zakonisht i mirë për lëkurën dhe për shëndetin dhe rekomandohet kundër disa problemeve shëndetësore, Cilat janë në përfitime të gjelit të aloe verës. Konsumi e rekull të gjelit të aloe verës zgjith njësër problemesh me tretjen dhe parandalon rishfaqen e tyre. Gjeli është i mirë kundër fryrjeve, gazrave dhe tepërt, tretjes problematike, kostipacionit dhe acidit të lartë në stomak. Rezultatet janë të shpejta, si detoksifikues. Konsumi i rregullt i gjelit largon toksinat nga organizmi. Këtë gjel ju mund ta përfshini në lëngje frutash dhe perimesh dhe të pini përpara se të hani mëngjes për të përforcuar tretjen dhe metabolizmin. Ai është i mirë kundër anemisë. Gjeli aloe vera mund të përdore si recetë naturale kundra në mis, verdëzës, probleme me fshikëzën dhe tretjen. Aloe vera mund të përdore të dhe përgatim. Ajo ndihmonë në hormonet që të ekulibrohen. Gjeli aloe vera së rikëthen e kulibrat hormonal që zgjith probleme shëndecore që prekin pankreasin dhe shpretkën. Do të keni flokë dhe lëkurë më të shëndechme. Gjeli aloe verës shëron prerje qarje dhe djegjet dhe mba lëkurën dhe flokon të hidratuar dhe të butë. Sistemi jua imunitar dhe të përmirësohet. Nëse konsumoni këtë gjel në mënyrë naturale, sistemi imunitar dhe, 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 dhe të jetë mëj fort dhe do të mbrojë sistemin të uaj kundur Mënyra më e mirë për të përfituar ushqyvesi dhe gjeli të aloe verës është që ta ngrini atë. Duhet të ngrini gjelin e përdiqën të aloe verës Pa cipën e jasht me të gjethes, në këtë mënyrë jo do të ruani freske në një periullë më të gjatë. Merni disa gjethet gjela lo vera, hapi një pak lehtas dhe nëzirë një gjelin për e tyre, gjelin e hitni në kubik të akullit dhe ngrini. Nëse, digjet lëkura mund të merni pak nga kjo kubik dhe të ambani në zonë në lënduar, ose mbi lëkurën me akne për të qetësuar atë. Dhe informacione në këtë video ka në përqëllim që të plodëso të mos e zëvëndësoj në këshilat e mjeku të uaj ose ofruesi të kujdesit të uaj shëndecor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndrëve primet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.